Ushqimet e pasura në yndyrna, që kërkojnë shumë acid stomaku për t'u tretur. Ushqimet pikante janë një. Çokollata mendohet që është një irritues i mukozës gastrike, por kjo varet shumë edhe nga personi te personi. Nuk mund të themi që ka një one size fit all, nuk është që të gjithëve u vihet një kapele rreth kësaj gjëje. Kështu që varet dhe nga njeriu, varet dhe ushqimet. Zakonisht njerëzit që vuajnë nga reflux i din ushqimet që i konsumojnë. Që ua shkaktojnë. Por ato acaruesit universal janë kafeja e tepërt, janë alkooli, pirja e duhanit, këto që, si thua, njihen në popull, kanë atë emrin e keq që janë acarues të stomakut. Por jo vetëm ushqimet specifike ndikojnë, por edhe sasia e ushqimit, domethënë ngrënia e tepërt, tejngopja është një nga faktorët kyç që na bën ne të kemi refluks, ose mbasi ham direkt shtrihemi. Kjo është një procedurë shumë e gabuar që mund na çojnë në refluks. Janë disa teknika, mos konsumimi i ujit është prap një diçka tjetër që mund na çojë në refluks, duke qenë se rrit sasinë e aciditetit në stomak.